Kryetarja e Bashkisë Shkodër Voltana Ademi ka kallëzuar penalisht në prokurori IKMT-n për ndërhyrje në Velipoj. Bashkë me IKMT-n Bashkia Shkodër ka kallëzuar dhe drejtorin vendore të policisë pasi akuzon për shpërdorim detyre. Në kallëzimin e depozituar në prokurorinë e Shkodrës, kryebashkiakja deklaron se shembja e ndërtesave është bërë me selektim sipas partish. Bashkia Shkodër me cilësinë e kallëzuesit vlerëson se inspektorati kombëtar i mbrojtjes së territorit dhe drejtoria vendore e policisë së shtetit nuk kanë vepruar drejt dhe ligjërisht, por kanë shpërdoruar detyrën që i ngarkon ligji me aksionin e organizuar për prishjen e 24 objekteve beach bar në datën 10 qershor 2020 dhe 11 qershor 2020 në bregdetin e plazhit të Velipojës, njësia administrative Velipoj. Pak ditë më parë IKMT-ja zbarkoi në Velipoj ku shembi disa godina që ishin të ndërtuara pa leje gjatë 20 viteve të fundit. Aksioni u zhvillua me përplasje me banorët dhe biznesmenët e pronave që u shembën, madje u përdor gaz lociellës, duke bërë që një vajzë të humbasë ndjenja dhe disa të tjerë patën shqetësime shëndetësore.